jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, po fillojmë edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Ju njohim fillimisht me titujt kryesor. Eskalon gjendja në kryeqytet, qetësohet tek pas lirimit të ish liderit të vetëvendosjes Albin Kurti. Kosova është futur në fazë kritike, zgjedhjet shihen si opsion për shmangje nga lufta civile. Pozita e opozita nuk mund të thirrë në emër të popullit, shfaqet nevoja për ligjin për referendum. Liderët e Kosovës dhe ata të Serbisë kalojnë natën në Bruksel, takohen në marginat të dialogut. Mbrëm u arrestuan deputetët e vetëvendosjes Albin Kurti dhe Glauk Konjufca. Arrestimi i tyre shkaktoi përleshjen e aktivistëve të kësaj lëvizje dhe policisë. U dogjën dy vetura, u hodhën gurë në drejtim të policisë e më pas për të shpërndar turmën, policia hodhi gaz lëcielës. U lënduan 15 persona në mesin e tyre, 14 policë dhe një qytetar. Kryeqendra e Kosovës ka kaluar një natë me plot tensione. Antar të tri partive opozitare dhe qytetar të shumë kanë dalë në rrugë për të kërkuar lirimin e deputetit të vetëvendosjes, Albin Kurti, i cili ishte arrestuar në magistralen Feriza i Prishtin, bashkë me Glauk Konjufcën. Masa është grumbulluar para policisë vetëm pa kohë, pasi u ishin vënë prangat deputetve. Pas marrjes në pyetje Konjufca u lirua, duke deklaruar se nuk ju është treguar arsyeja e arrestimit. Kurse Kurti vazhdoi të mbahej brenda stacionit të policisë qendra. Po të ndalë një polic i Republikës Kosovës dhe të thotë që duhet të vish me të, duhet të shkosh me të, ku të komandonaj, ku të thotaj. Dhe kur e pyet ti për arsyen, thotë unë arsyen ta tregoj kur të qaj atje. Kjo është shumë shqetësuese për një vend demokratik. Kjo është mënyra se si qaset policia faktikisht një deputetit të zgjedhur të Republikës Kosovës. Vetëvendosje me njëherë para lajmëroj se nëse Kurti nuk lirohet, do të marrin masa radikale. Në përkraje të Albin Kurti doli edhe AK e Nisma. Si pas tyre arrestimi i deputetit të kuvendit të Republikës së Kosovës, Albin Kurti nga policia e Kosovës dëshmon edhe njëherë se qeverisja aktuale është e gatshme të shkelë mbi çdo gjë, vetëm që të ruaj pushtetin e saj dhe marrëveshjet e arritura me Serbinë. Por situata vetëm sa tensionohej, aktivistët e vetëvendosjes filluan të hedhin gurë në drejtim të policisë. Më pas reagoi edhe policia, ata filluan të hedhin gaz lëcielës për t'i larguar. Protestuesit vazhdonin të hedhin gurë nga të cilët janë thyer disa xhama të stacionit. Aktivistët e revoltuar i djegën edhe dy vetura zyrtare. Policia i arrestoi edhe tre pjestar të lëvizjes vetëvendosje, Ylli Hoxhën, Premtoni Bërdemajn dhe Uran Hasanin. Në përleshjet mes policisë e protestuesve mbetën të lënduar 14 policë dhe një qytetar. Pas përleshjes, policia liroi Albin Kurtin, ai teksa i është drejtuar masës mbledhur që protestoi për lirimin e tij, ka treguar në detaje për arrestimin e tij. Un ndalova, u arrestova, u lirova pa asnjë dokument, pa asnjë tekst të shkruar. Kjo është arbitraritet i plot. Dhe besoj që kjo është një dëshmi se në Kosovë edhe politika është bërë policore, po që besa edhe policia është bërë politike për pasoj. E në klinikën emergjente të QKUK-s ndihmë mjekësore kanë kërkuar 15 persona si pasoj e lëndimeve që kanë marrë në përleshjet e mbrëmshme. Sa i përket lëndimeve të cilët i kam suar, kanë qenë ma tepër në gjymtyre të poshme, ku im vërejt kontuzionet të përcjellur me hematome, eskuracione të gjymtyre të poshme, kemi pas lëndime edhe të kokës, të qafës, ndërsa një pacient, si pasoj e goditjes që ka marë, është rëzuar, ky pacient ka qenë polic, me që rast ka pësuar një komocion të trurit, i është bërë CT-ja dhe është reanimuar për 3 orë në qendër emergjente dhe është liruar në shtëpi.
Pas lirimit të Albin Kurtit, protestuesit janë shpërndar dhe situata është qetësuar, përderisa vetëvendosje ka kërkuar lirimin e aktivistëve të tjerë, të cilët ende janë duke u mbajtur në arrest. Pas protestave të mbrëmshme të opozitës, të cilat përfunduar me të lënduar dhe dëme materiale, koalicioni qeverisës dënoi veprimet e opozitës, për derisa kjo e fundit vazhdon të barikadohet në qëndrimet e veta. Protestat e mbrëmshme të opozitës pas ndalimit të deputetit të Lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti nga policia e Kosovës kanë gjallur reagime nga qeveria dhe partitë politike në vend. Qeveria Kosovës përmes një njoftimi për media ka shprehur keqardhjen për dhunën e djeshme që ushtrua, si thot ajo, nga grupe militantësh të partive opozitare mbi policinë e Kosovës. Sipas qeverisë, protesta e dhunshme vetëvendosjes e përkrahur nga parti tjera opozitare cenojnë rendin dhe ligjin në vend. Partia Demokratike e Kosovës, si partnere e koalicionit qeverisës, ka shprehur shqetësimin për situatën e tensionuar dhe veprimet jo demokratike që po përdoren si mjet për qëllime politike. PDK-ja konstaton se kufizimi i punës normale në institucionet demokratike dhe përdorimi i dhunës në këto institucione, apo edhe jashtyre, nuk përkojnë me veprimet politike që duhet të përdoren në një shtet demokratik. Kurse Lëvizja Vetëvendosje si parti opozitare, thotë se veprimet e tyre vijnë për ta kundështuar zajednicën, përderisa ndalimi i ish liderit e tyre, Vetëvendosje thotë se u bë pa asnjë dokument të ligjshëm. Ndërkaq Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, po ashtu parti në opozitë, thot se qeveria dhe kryeministri në vend se të reflektojnë pas situatës e mbrëmshme, ajo po vazhdon me kursin e konfliktualitetit. AAK-ja ka shprehur keqardhje për lëndimin e qytetarëve dhe policisë, por thot se nuk marrin përgjegjësinë e kryeministrit për këto zhvillime. Partnerët e koalicionit qeverisës thonë se janë të vendosur për të vazhduar punën për kundër këmbgulësisë opozitës për të blokuar jetën institucionale. Si pas tyre, opozita nuk ka të drejtë të blokoj punën në kuvend. Për të i kalimin e situatës, nuk është përfshirë presidenti Hadi Fethi Yahyaga, përsa kohë që analistët politik propozojnë zgjedhje të parakoshme për të i kalimin e situatës. Rezultate kemi mri. Dy ditë para zhvillimit të seancës së re, të dy bloqet vazhdojnë të qëndrojnë të barikaduara në qëndrimet e tyre. Këtij barikadimi ka kontribuar edhe arrestimi i ish-liderit të vetëvendosjes Albin Kurti nga policia e Kosovës. Në këtë mes ende nuk është përfshirë presidentja e vendit Hadi Fethi Yahyaga. Kjo e fundit përveç disa komunikatave nuk ka ndërmarrë asnjë hap me qëllim të tejkalimit të kësaj blokade. Tribuna Channel nuk ka arritur të marrë përgjigjen nga zyra e presidentes. Nëse e para e vendit do të ndërhyjë për ta zhbllokuar situatën. E në anën tjetër, partnerët e koalicionit nuk e kanë në plan që të pezullojnë punën e kuvendit. Nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Selmire Çica, insiston se seanca e sejtës duhet të mbahet. Për aq sa opozita është e vendosur që ta blokoj kuvendin, po aq nëse jo më shumë opozita është interesuar që kuvendit funksionojë. Format, njërën, metodën dhe kohën e veprimeve, sigurisht nuk i përzakon një individ, është kryesia e parlamentit, së bashku me shefat e grupe parlamentare që duhet ta marrin vendimin dhe aty pastaj kryetari dhe kryesia sigurisht do t'jenë ata cilët do të përcaktojnë se çfarë mënyre veprimit do të përdorin për të siguruar kushtet normale të mbajtjes së seancës. E shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Ismet Beqiri thotë se kjo parti do të insistojë që të vazhdojë puna. Ai kërkoi zëshëm që kryetari i kuvendit të krijojë kushte pune në kuvend. Nuk mund lejohet në kuvend Kosovës të mos ketë siguri dhe deputetët të vinë të paisur edhe me diçka që është e palejueshme. Prandaj këto kushte i ka obligim kryetari të krijojë. Nuk mund hyjë në seancë askush me mjete të tilla. Në këtë rast piroteknike, po të rrezikshme, dhe të sulmoj deputetet. Prandaj, këto kushte ai duhet me i kriju dhe unë besoj që kjo gradualisht duhet ndodhë. E në anën tjetër, analisti politik Dugagjin Gorani, situatën aktuale e vlerëson si krizë totale të legitimitetit në vend. Ai thotë se nëse duhet të evitohet përleshja civile, atër duhet të shpallën zgjedhje të parakoshme, mirë po jo tani, por në pranverën e ardhshme. Zgjedhjet duhet të mbahen në pranverë dhe jo më herët. Kjo për faktin se asociacioni dhe gjykata speciale do si do duhet të implementohen gjatë muajve të ardhshëm. Në të kundërtën, telashet me bashkësinë ndërkombëtare do të thellohen skajshëm dhe pa nevojë. Shkurt, nëse marrveshjet s'mund të zbehen, mund të zbehet pushteti.
është ky çmimi që duhet kërkuar dhe që duhet të paguhet për rivendosje të legitimitetit politik në vend. Sipas tij, nëse do të ishim shoqëri normale, presidentja do duhej të kërkonte një zgjidhje të tillë, funksionim teknik të kuvendit dhe të qeverisë dhe shpallje të zgjedhjeve të parakoshme për shembull pranë verën 2016. Presidentja sipas tij ka vetëm rol ceremonial dhe nuk mund të imponojë zgjidhje. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti pas protestës së mbrëmshme në lidhje me arrestimin e Albin Kurtit ka thënë se tashmë janë pastruar të gjitha pjesët e rrugëve të cilat kanë qenë të përfshira në protestë. Protesta e mbrëmshme për arrestimin e ish liderit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, e cila ka eskaluar në dhunë mes protestuesve dhe policisë së Kosovës, ka shkaktuar dëme të shumta të rrugëve në kryeqytet. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti në lidhje me dëmet e shkaktuara nga protesta ka thënë se për këto janë marrë të gjitha veprimet e duhura për pastrimin e të gjitha pjesëve të qytetit, të cilat kanë qenë të përfshira në protestë. Nuk ka kostoshtesë për komunën sepse ne jemi në kontrata me kompani të ndryshme për pastrimin e pjesëve të ndryshme të qytetit. Tashmë janë pastruar të gjitha pjesët të cilat kanë qenë të përfshira në protestat e djeshme. Ndërsa sa i përket dëmeve të ndërtesës së policisë, Ahmeti ka deklaruar se dëmin e saj e vlerësojnë policia dhe Ministria e Punëve të Brendshme, pasi që sipas tij kjo është pronë e tyre dhe ata mund ta bëjnë vlerësimin. Ahmeti ka theksuar se kjo është kostoja të qenit kryeqytet, qofshin ato manifestime të mira apo protesta. Shikojmë edhe çështje tjera. Prokuroria e shtetit dhe policia e Kosovës kanë mbajtur një konferencë të përbashkët për të zbuluar detajet të reja rreth ngjarjeve të së hënës dhe arrestimit të Albin Kurtit. Ndër të tjerash, policia ka bërë publike edhe fletëthirrjet e Kurtit dhe Haxhiut. Policia e Kosovës u ka dërguar fletëthirrje për intervistim të premten e kaluar të dy deputetëve televizijës vetëvendosje, Albin Kurti dhe Albulena Haxhiut, mirë po familjarët e tyre kanë refuzuar t'i pranojnë ato. Kështu ka deklaruar drejtori përgjithshëm i policisë së Kosovës, Shpend Magjuni, i cili ka thënë se ata madje edhe janë telefonuar, por nuk janë përgjigjur. Policia e Kosovës ka shpërndar dy thirrje që ju mund t'i sheni, për zotin Kurti dhe për zonjen Albulena Haxhiut, deputet të Kuvendit Republikës së Kosovës. Që të dy këto thirrje u janë adresuar në adresat e tyre, respektivisht për zotin Kurti në vendmanimin e pendëve të tij, ku shihet refuzimi pranimit të thirrjes nga prindi zotit Kurti, dhe po ashtu për zonjen Haxhiut, thirrja është adresuar në familjen e saj, në adresën e banimit të saj, ku thirrja është refuzuar nga bashorti i. Po ashtu, po atë ditë, zoti Kurti dhe zonja Haxhiu janë kontaktuar përmes telefonit, po flasë dëherë për ditën e pranë të javës të kaluar, ku ne kemi dëshmi edhe për komunikimin që është bërë me zotin Kurti dhe zonjen Haxhiu, gjendë cilën që të dy nuk janë përgjigjur pozitivisht. Magjuni ka potencuar se policia nuk është e politizuar dhe se ajo ka kryer detyrën legjitime të saj. E prokurori Besim Kelmendi ka treguar se Kurti në procesin e intervistimit ka deklaruar se dëshiron të mbrohet në heshtje, duke mos ju përgjigjur pyetjeve, ndonse ati i është siguruar një avokat mbrojtës. Kelmendi ka bërë të ditur gjithashtu se prokuroria ka filluar hetimet për zhvillimet e mbrëmshme. Është bërë përpjekje për të siguruar avokat mbrojtës për te, me qenë se zoti Kurti ka deklaruar se do të mbrohet në heshtje, pra nuk do t'ja deklarat, dhe nuk dëshiron të angazhoj avokat mbrojtës, por me gjithate, duku bazuar në dispozitat e kodit e procedurës penale, ati i është ofruar avokati mbrojtës. Duke marë parasysh zhvillimet e fundit, Magjuni ka deklaruar se policia do të shtoj masat e siguris për seancën e së engës. Lëvizja vetëvendosje ka dënuar arrestimin e ish liderit të tyre Albin Kurtit, duke e quajtur atë si një kidnapim nga ana e policisë. Ata kanë bërë thirrje gjithashtu për lirimin e 9 aktivistëve që vazhdojnë të mbahen në arrest. Lëvizja vetëvendosje e ka cilësuar kidnapim arrestimin e ish liderit të tyre Albin Kurti. Glauko Njulca nga kjo lëvizje ka deklaruar se ndalimi i Kurtit është kryekput kidnapim, pasi që në momentin e ndaljes ati nuk i është prezantuar asnjë fletëthirrje.
Konjufca ka thënë se të gjitha këto zhvillime po ndodhin nga se qeveria po i friksohet masës që po e kundështojnë zajednicën dhe demarkacionin. Brëm Albin Kurti është futur në një vetur të policis dhe është sjellur në stacionin e policis pa ja treguar asnjë dokument të letëshëm. Kjo do të thotë që mbrëm Albin Kurti është kidnapuar dhe kjo situatë vazhdoi edhe brenda stacionit të policis, me rast Albin Kurti u morë për 3 orë me radhë në pyetje nga policia e Kosovës. Rëmbimin e Albin Kurtit e konsiderojmë si urdhër të drejt për drejt nga qeveria e Isa Mustafës. Ky është një kidnapim me prapavi politike. Qeveria e Kosovës po i friksohet kundërshtimit në rritje ndaj zajednicës së komunave sërbe. Konjufca ka parlajmëruar se do të vazhdojnë ta bllokojnë kuvendin dhe se nëse kryeministri Mustafa nuk i kthen mbrapa marrëveshje, do të fillohet me protestat gjithpopullore, ndonse nuk ka dhënë një datë finale për to. Se kundërshtimi i këtyre marrëveshjeve do të vazhdojë edhe me fuqishëm ka pohuar edhe Driton Çaushi. Ai ka shtuar se eskalimi i situatës ka ardhur si pasojë mos seriozitetit të qeverisë dhe se tërë kjo do të ishte shmangur sikur qeveria të tërhiqej nga marrëveshjet. Ne jemi të vetëdijshëm se gjithë kjo situatë do të ishte shmangur nëse do të kishte pasur një seriozitet të qeverisë së Kosovës. Pra, nëse nuk do të kishte marrëveshje të tilla të dëmshme si ato të Brukselit për zajednicën dhe për demarkacionin me Malin e Zi, ne jemi të vendosur që këto marrëveshje të kundërshtojmë me çdo mjet deri në fund. Ngjarjet e mbrëmshme Konjufca dhe Çaushi i kanë vlerësuar si të pashëmbullta, duke krahasuar mënyrën e trajtimit nga ana e policisë së Kosovës ndaj deputetit Kurti si bisedat informative të bëra në vitet e 80-ta. Konjufca dhe Çaushi gjithashtu kanë bërë thirrje që të lirohen nën aktivistë që po vazhdojnë të mbahen nën arrest, në mesin e të cilëve edhe antari kryesisë së lëvizjes vetëvendosje, Ylli Hoxha. Një ligj për referendume do të mund të zgjidhte shumë çështje dhe kriza në Kosovë, por një ligj të tillë Kosova vazhdon të mos e ketë as 7 vjet pas miratimit të kushtetutës së saj. Përmbajtja e një referendumi tani do ta shtynte për një kohë të gjatë normalizimin e marrëdhënieve në Ballkan. Kosova ende nuk e ka një ligj për referendum. Dokument ky që do të përcaktonte rregullat se kur dhe për cilat çështje duan pyetur qytetarët. Në ligj për mbajtjen e referendumit, shihet si një mundësi e mirë për zgjidhjen e shumë krizave politike apo institucionale në Kosovë, e gjithashtu edhe për krizën e tanishme politike. Por sipas profesoreshës Gjuljeta Mushkullaj, kjo tani është e pamundur. Kuvendi i Kosovës nuk e ka asnjë mundësi në rrethonat aktuale të shpallë ndonjë referendum, sepse kushtetuta e përcakton që referendumi mund të shpallet vetëm në bazë të ligjit. Profesori tjetër universitar Flamur Hyseni po se referendumi nuk do të mund të ishte zgjidhje edhe po të kishim një ligj për referendum. Ne mund ta kërkojmë referendumin, por nganjëherë mund të vijmë në aso situata që duhet më mirë të merren vendimet në kuvend, se sa të pyetet vullneti i shumicës së popullit, për arsye se nganjëherë mund të mos arrihet përqindja e durë dhe ne mbesmi mbrapa në procesin. Hyseni thot se ne jemi përcaktuar për demokraci përfaqësuese, dhe duhen edhe disa vite për të pjekur që të kalohet në zgjidhjen e çështeve me referendum. Andaj si pas Hysenit në emër të poblit opozita mund të thirrë vetëm atëherë kur opozita ka 63 deputet. Në anën tjetër analisti politik Blerim Burjani thotë se edhe po të kishte një ligj për referendum, prap duhet të ketë një vullnet politik për zgjidhjen e kësaj çështjeje. Ndoshta do të ishte bërë funksional sikurse të kishte ekzistuar një vullnet i përbashkët i opozitës për të bërë një referendum të tillë bazuar në 1.2 të kushtetutës Republikës së Kosovës dhe mandatin që duhet të jepet bazuar në 1.29.1 Komisioni Qendror zgjedhje për zbatuar referendumin, por këtu e mënyrë esenciale po mungon vullneti i opozitës do opozitës për me e organizuar një çështje të tillë në temë të tillë. Unë besoj që këta kishin shumë me gjetë konsenzus. Burjani megjithatë thotë se panelisht të tillë është e pamundur të organizojnë referendume, pasi ka dhe një varg procedurash të tjera që duhet të sankcionohen. Duke pasur parasysh që kushtetuta sankcionon shumë pika se ku nuk mund të shpallet referendum, Burjani thotë se nuk duhet pasur frikë nga ligji për referendum, pasi një ligj i tillë bazën e ka në kushtetutë. Hyseni Mushkullaj dhe Burjani thonë se Kosova është e përcaktuar për kushtetutën e saj dhe mënyrën e përfaqësimit të saj, por që megjithatë mbajtja e referendumeve për marrëveshjet në mes Kosovës dhe Serbisë do të mbante pezull edhe për një kohë të gjatë normalizimin e marrëdhënieve në Ballkan.
Parafrimi i qëndrimeve dhe zbutja e raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është arsyeja që përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini ka darkuar me kryeministrat Mustafa e Vučić. Bashkimi Evropian ul në një tavolin kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa dhe kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić në një dark pune jo formale. Pak kohë nga arritja e 4 marrëveshjeve të fundit ndërmjet dy vendeve. Sipas agjendës përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Federica Mogherini, pra dy kryeministrat në marginat e dialogut për normalizimin e raporteve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Qeveria e Kosovës nuk ka dhënë detaje rreth arsyeve të këtij takimi, duke paralajmëruar vetëm se do të diskutohet për parafrim qëndrimesh dhe zbutje raportesh mes dy qeverive. Sipas shoqërisë civile, takimi tripalësh bëhet për të diskutuar marrëveshjet e fundit, përkatësisht ajo për Asociacionin e Komunave Serbe, Energjin, Telekomin dhe Urën Biolumin Ibër. Një ditë më parë, grupi për studime juridike dhe politike shprehi skepticizëm mbi qëndrimet e ndërmjetëse së bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Federica Mogherini, karshi ecimit të këtyre marrëveshjeve, kurse për lëvizjen fal janë të panevojshme takimet ceremoniale. Në kundërshtim të këtyre marrëveshjeve, opozita ka krijuar krizë institucionale në funksionimin normalisht të kuvendit të Kosovës. Nga ana tjetër, Beogradi po kundërshton tekstin e platformës negociuese për kapitullin 35 BE Serbi, e që sipas Beogradit zyrtar ka 49 pika, nga të cilat shumica nuk janë neutrale, por shpihen në njohjen e pavarësisë së Kosovës. Miratimi i ligjit për kuvendin dhe ai për deputetët duhet të miratohen sa më shpejt për të definuar përgjegjësit, mandatin dhe të drejtat e deputetit, kanë vlerësuar antarët e Komisionit për Legjislacion, nga se për këto çështje ekziston zbrazësi ligjore. Ky komision ka vazhduar punën normalisht dhe pa prezencën e deputetëve të opozitës duke miratuar një varg projekt ligjësh. Protestat e partive opozitare pas arrestimit të deputetit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti kanë bërë që antarët e Komisionit për Legjislacion, Mandat e Imunitet, Rregulloren e Kuvendit dhe Mbikëqyrjen e Agjencionit kundër Korrupsion të kërkojnë sa më shpejt miratimin e ligjit për kuvendin, por edhe atij për deputetët. Armen Zemaj, antari këtij komisioni nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ka thënë se ka interpretime të ndryshme në seancat e kuvendit, por dhe nganjos të çështjeve politike në vend sa i përket gjendjes së fundit. E kur bëhet fjalë për përgjegjësinë, mandatin dhe të drejtat e deputetit, kjo çështje duhet të definohet sa më shpejt me ligj, ka thënë ai. Ligji për kuvendin dhe ligji për deputet është i domosdoshme jo vetëm këtë fazë nga gjendja të cilët po krijohet çdo ditë, por edhe për të ardhmen që mos kemi zbrastira ligjore për çfarë do çështje kofta ajo. E nën kryetarja e komisionit, Selvije Bajrami, ka kërkuar sqarim nga kryetari i kuvendit, Kadri Veseli, lidhur me diskutimet që ky i fundit ka pasur sa i përket projekt ligjit për kuvendin me shoqërinë civile. Kryetari, është mirë që të marrim një informacion lidhur me diskutimet që kanë qenë në atë takim për projekt ligjin e kuvendit. Ky komision ka shqyrtuar dhe ka kaluar disa projekt ligje në parim pa prezencën e deputetëve të opozitës, të cilët kanë paralajmëruar se do t'i bojkotojnë të gjitha komisionet parlamentare deri në tërheqjen e nënshkrimit të kryeministrit Isa Mustafa nga marrëveshjet e Brukselit. Projekt ligji për administrimin e pasurisës sekuestruar dhe të konfiskuar dhe projekt ligji për mjekësinë ligjore janë miratuar në parim. Gjithashtu është formuar dhe grup punues për shqyrtimin e projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik. Antarët e Komisionit për punë të jashtme, të cilët bëjnë pjesë në koalicionin qeverisës, e kanë miratuar në parim projekt ligjin për shërbimin e jashtëm. Sipas tyre, ky projekt ligj është i përgatitur mirë dhe është në harmoni me legjislacionin evropian. Katër ligje të cilat kanë rregulluar shërbimin e jashtëm të Kosovës shumë shpejt do të shfuqizohen. Kjo për faktin se ky shërbim do të bëhet me ligj të veçantë. Antarët e Komisionit për punë të jashtme pa praninë e deputetëve opozitar e kanë miratuar në parim projekt ligjin për shërbimin e jashtëm. Nën kryetarja e këtij komisioni Teuta Rugova tha se projekt ligji përmban të gjitha shkresat e nevojshme dhe i njëjti është në përputhshmëri me legjislacionin evropian. Konsideroj se ky projekt ligj është mirë i hartuar dhe qëllimi i tij është të rregullojë veprimtarinë e shërbimit të jashtëm të Republikës së Kosovës, duke përfshirë dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme. Edhe Elmire Qica nga PDK-ja kishte plot lëvdata për këtë projekt ligj. Është një ligj i mirë i cili mund plotësohet dhe mund ndryshohet.
Mirë po, përshkak që ka pas shumë anomali dhe ka pas shumë çështje cilat vërtet kanë qenë pengesë për funksionimin e diplomacisë sonë, është shumë e nevojshme, mund të themë domosdoshme që ne ta mbështesim në parim dhe... Antari tjetër i këtij komisioni, Ismet Beqiri, e vlerësoi si të nevojshëm këtë projekt ligj, i cili sipas tij kompleton infrastrukturën e nevojshme për shërbimin e jashtëm. Ky projekt ligj merret ekskluzivisht me këtë fush të shërbimit diplomatik dhe është padyshim një ligj i nevojshëm dhe konform standardeve ashtu siç parashihet edhe standardeve, si mund të themi, evropiane, është ligj i cili për arsye ndryshme që më tani nuk ka qenë dhe padyshim që ne të gjithë do të bëjmë përpjekje të japim kontributin tonë. Komisioni vendosi që të formojë një grup punues i cili do të merret me amandamentimin e këtij ligji, pjesët e cili do të jenë edhe dy deputet nga radhët e opozitës. Studentët po vazhdojnë protestën si në ditët e kaluara para rektoratit të Universitetit të Prishtinës, por nesër ata nuk do të protestojnë, do të presin reflektime nga bordi. Nëse nuk do të ketë ndonjë lëvizje, atëherë ata paralajmërojnë ndryshim të mënyrës së të protestuarit. Një numër i studentëve të Universitetit të Prishtinës kanë protestuar para objektit të rektoratit. Ata vazhduan në kërkesat e njëjta, mes tjerësh që të kenë afatet e tetorit dhe që kriteri arritjes e kushtit për nivelin bachelor të jetë 70%, ndërsa për nivelin master të jetë 50%. Senatori u PZ Rifat Krasniqi ka thënë se nesër nuk do të protestohet, sepse po lënë hapësirë që ta presin reflektimin e bordit e cili do të mblidhet po të njëjtën ditë. Nëse sot dhe nesër nuk ka reflektim, ne do e ndryshojmë protestën tonë, nuk do amnistojmë as ministrin, as kund që e zgatuar dhe përzijet në fund e universitet në autonomin e universitetit. Nuk i përjaftojmë protestat edhe para ministrisë. Ndërkësh sekretari përgjithshëm i parlamentit studentor, Arben Mehmeti, ka thënë se ajo që ka pëndohë në universitetin tonë është e të mërshme. Në cilin universitet botës ose në cilin institucion në përbot, dhe ju e që mbran të një institucioni me punu, dhe dhëtë mi tre antarë familje. Sonë me nëjë se asë i dyti nuk do të ishte në regot. Ju e keni po dhe të thëtë se parlamentit studentor i ka dëshmu dhe të angazhimet e jashtë lishve që do të kandohë në universitet Prishtinë. Jena angazhu asistenta, jena angazhu profesora me 6.0. Protestuesit kanë akuzuar edhe shoqërinë civile të cilët javën e kaluar mbajtin një marsh protestues në përkrahje të rektorit Ramadan Zinullahu. Si pas senatorit të UPS Rifat Krasniqi, marshuesit javës e kaluar janë njerëz të cilët nuk ja kanë dashur të mirën universitetit asnjëherë. Studentët kanë qëndruar të qetë para objektit të rektoratit, ndërsa u pan edhe një pjesë shtuar e policisë, brenda dhe jashtë oborrit të rektoratit. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Avioni i fluturimit MH-17 të Malaysia Airlines është rrëzuar si rezultati goditjes nga një raket ruse, ka thënë bordi holandez i sigurisë. Raketa Buk ka goditur pjesën e përparme të majtë të avionit, si rezultati së cilës është prishur një pjesë e tij, ka thënë bordi në një raport përfundimtar për katastrofën. Perëndimi dhe Ukraina thonë se avioni i tipit Boeing 777 është rrëzuar nga rebelët e mbështetur nga Rusia, por Rusia pretendon se raketa është lëshuar nga një zonë në kontrolin e Ukrainës. Bordi holandez i sigurisë nuk i ka vënë askujt fajin për rrëzimin e avionit, por ka thënë se hapësira ajrore ku ka ndodhur katastrofa duhej të ishte mbyllur. Avioni me 298 njerëz në bordin e tij po fluturonte nga Amsterdami drejt Kuala Lumpurit, kur ishte rrëzuar në Ukrainën lindore më 17 korrekt të vitit 2014. Të paktën 3 izraelit kanë humbur jetën dhe shumë të tjerë janë plagosur në disa sulme me armë zjarri dhe me thika në Jerusalem dhe në Izraelin qendror. 2 njerëz janë vrarë dhe 16 të tjerë janë plagosur, kur 2 sulmues kanë hapur zjarr dhe kanë therrur pasagerët në një autobus në Jerusalem. Policia ka qelluar të 2 sulmuesit, duke vrarë njërin prej tyre dhe duke plagosur tjetrin. Një person tjetër ka vdekur në një sulm me vetur dhe me thik, në një zonë tjetër të Jerusalemit. 5 persona janë lënduar në 2 sulme në Ranana në veri të Tel Avivit, ndërsa sulmuesit e tyre janë arrestuar. Sulmet gati të përditshme me thika nga palestinezët
kanë lënë shumë izraelitë të vrarë dhe të plagosur gjatë dy javëve të fundit. Disa sulmues dhe të paktën 17 palestinesë të tjerë janë vrarë në mes të dhunës në rritje në vend. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni web faqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.